Sot fitoi i Mara, fituan i Mariotët. Dua të falenderoj pa përjashtim banorët e njësisë bashkisë i Marë, Horvranisht, Lukov, për durimin që patëm, të na dëgjonin gjatë fushatës elektorale dhe për besimin që patëm duke na votuar në mënyrë plebishitare dhe duke na besuar një mandat, vazhdimësinë e mandatit të vitit 2023. Që sot fillojmë punën për gjithë ato që kemi premtuar banorve, që sot të bashkuar gjithë, ashtu si kurse kemi thënë, të majtet djathë për tej besimit të gjithë se cilit, problemet nuk kanë gjyrë, Himara nuk kanë gjyrë, të gjithë për Himarën e bashkuar, për Himarën e qetë, pa probleme, pa kriza, të gjithë për bashkëtesën, të gjithë për të bashkuar gjithë realitetet që ekzistojnë në këtë bashki. Që të jemi sinqert e prisja. Kam deklaruar ndoshta dhe publikisht që do të jetë mbi 1000, ja ku arritëm 1500. Okay, 1500. Kështu që prisja 1200-1300. Pra, do të jetë detyra juaj e parë. Cilës problematikë do të jepni zgjidhje? Pikë së pari do vazhdojmë punën që po bën bashkia për turizmin. Me që është jemi në vazhdim të sezonit turistik dhe pa dyshim krahas turizmit me gjithë problemet e tjera që kanë shprehur banorët e kësaj bashkie gjatë fushatës elektorale. Është ende në tryezë oferta për zotin Gjiguria si në kryetar bashkie? Jo. Pa dyshim oferta ka qenë e sinqertë dhe vazhdon të jetë e tillë. Zoti Gjikuria, nëse nuk do të largohet për në Amerikë, është i mirëpritur të jetë nën kryetari i bashkisë, sikurse theksova pak më përpara, bashkia ka nevojë për të gjithë, të majtë dhe të djathtë. Problemet nuk kanë ngjyrë, Himara nuk kanë ngjyrë dhe kështu do të vazhdojmë të drejtojmë bashkinë e Himarës. Nëse Zoti Gjikuria largohet për rikthehet në Amerikë, atëre ka shumë kërkesa nga ana opozitës gjatë fushatës i kam pasur. Dy punët e para që do të bëni duke nisur me sot? Ju thash, është turizmi, është prioriteti i prioriteteve për një bashki si Himara. Pa dyshim, ka shumë çështje tjera me cilat do të meremi që sot, bashkë me kryetarin në detyrë akoma, do të vazhdojmë punën. Fest nuk ka, mos prisni. Do vazhdojmë punën për Himarën dhe Himariotët. Zotë Tavaj, duhet Partia Socialiste në Gjiro ka si për fituar Himarën? Do shtë ashtë pyetje për Zotë Klosi. Zotë Klosi, Partia Socialiste ka shumë element që mund të afitonin Himarën. Unë jam një socialist që në vitet e mija të bashkë me blendin të fëmijërisë, kështu që ne na besuan sot jo vetëm socialistët, pa dyshim socialistët, por edhe një pjesë e madhe e banorëve të kësaj bashkie na besoi projektit ton dhe presin nga ne. Zoti Klosi, ju jeni dakord me ofertat që ka bërë zoti Tavo në drejtim të personazheve të ndryshme të opozitës që të marrin pozicionin në kryetari? Sot është dita e Evangjelit, Evangjel Tavos, edhe le t'ja lëm të gjithë kamerat Evangjelit. Zoti Tavo, ka patur? Ka gjelozi brenda socialisteve këtu në Himar pas ofertës që keni bërë për të Gjikurin? Përkundrazi, ky mendim i imi ekziston tek gjithë kolegët socialistë që janë pjesë e bashkisë Himarës. Biles nënkryetarët aktual më kanë thënë jemi gati të largohemi nëse bëhet kjo, sepse me të vërtet Himara e ka shumë nevojshme.
Faleminderit. Uroj të mirëshëm edhe për qeverinë qendrore. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Dhe dua të shpreh edhe një falënderim pa e mbyllur përveç padyshim banorëve që kanë fjalën sot, por kryeministrit, kryetarit të Partisë Socialiste dhe zotit Klosi për besimin, por dhe për mbështetjen që më kanë dhënë gjatë gjithë kësaj kohe në fushatën time elektorale në Bashkinë e Imarës. Faleminderit, faleminderit. Lutakos.